Mirëmbrëmje. Mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të ditës së premte, 11 tetor 2024. E gjuma. 11. Edhe pak dhe fillojmë ndeshjen në Çeki. Si ke syrin? Se ti... Unë x-i jam, po... Ne x-i e. Ka mundësi që dhe dysh, ta mroj, x-dysh. X-dysh. Unë jam mono-dysh. Vetëm dysh. Optimizm. Dysh, a, nuk e diskutoj fare. Para kuqezi. Quna! Pejkof është me ju. Ju mbështesim. Ashtu. Edhe Kosova, flakë zjarë, kuqezi, sa mirë. Ha? Pa bravo. Sa më pëlqen. Dhe dua të dashurmi që sot në këtë mbrëmje të ndaj një lajm të bukur. Flini të qep. Hani buk. Merja të rogën e gjepi, hani buk. Mos kini frikë nga këto yjë ndë e yjë këte. Baba Erdogani në dhuroj si askujt tjetër dron kamikaz që të vrasim veten. Droni të vrasim veten, të vrasim ne. Si të vrasim ne? Marim dronin edhe. Po dronit këtë vrasim parë veten, apo ne... Po për çfarë droni kamikaz? Jan kamikaz, ogoni. Së ma shpjegos si funksionon. E programon, ogoni. Shkencat e programojnë. Do t'ja lëshoj grekut. Grekut. Edhe pyet grekun, ke në një shull që s'ka të pabanuar. Edhe i futa drejtë. Ja lëshon, ja të regon. Edhe vete, në dronët. E mora, e ma shpjegove që mos e pyet. Mondi, ma jep që kronikën se ka folur vetë baba i onë i vogët. Që unë e qmoj posaqërisht dhuratën e presidentit sot, në këtë kohë të trazuar, kur bota ka marrë një drejtim të çuditshëm për ta thënë me një fjalë të butë, për t'i dhënë ushtrisë së Republikës së Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikaz. Është një dhuratë që nuk duhet të shqetësoj askënd se kë do godasi Shqipëria, por besoj që është një dhuratë që përmban brenda një mesazh shumë të qartë të Republikës Turqisë që Shqipëria është e pagoditshme. E, do më thënë, me këto dronë kamikazne tani, se ta jemi të pagoditshëm. Edhe mos friksojt njëri nga ne. Po, në momenti që mos friksojt njëri nga ne, për çfarë i morëm ne? Kush mund të trame tani që morëm neve dronë kamikaz? Fqinjët, jugorë. Dritë greko. A? Doksa të Theo. A? Doksa. Doksa të Theo. Doksa të Theo, greku. Bëj kyqin. Të erdi dita. Ja pra, kjo është Shqipëria. O, baba! Baba! Gja. A? E të ndove një. Jo, e ka fjallin që... Pse, si e lutur ti? Jo, jo. Po, dronë të kamikaz. Kush e... Kush i kërkoj, si... Si kush i kërkoj? Kush i kërkoj, për, si... Që janë kamikaz. Se ka dhe dronë këshu. Në ato që kanë mësuar, që ishin Kuçovë, buri dhe... Për që në dronë në ato... Ato i që së bëni, për dronë kamikaz janë... He? Pa... Qalë, në jemi të sigur. Për në dajë flinit të kjetë njërës. Ja, ky është babaj. Bravo. Por, le të këthemi të kënjë pasqyrë të cilën në një farë njëre kemi analizuar bashkë me doktor profesor Jeffrey Zenelson. Arama takoj kryetarët e bashkive dhe ajo që bëri shumë përshtypje ishin dhe 6 tratar të opozitës që morën pjesë në mbledhje. Sa bukur e tha, ulen kokat atë e vetë? Jo. Nuk jeni me partinë socialiste, tha, po ne bashkë bëjmë partinë e punës. Qa thua? Ja, u djallë, o s'ki bukur. E tha, këshu e tha? Tregoja, Mondi, tregoja. Mondi! Po përpiqen bëj një sintezë të arsyeve të këtij takimi, edhe faleminderit që keni ardhur. Që të gjithë dhe mos jeni botë posaçme kryetarët e bashkive që nuk janë të partisë tonë të socialiste, por janë bashkë me ne në Partinë e Punës.
sa bukur e ka thënë... E më se më thosh e ka ndërmend i Abdoreqen a ju me Malijaz. Jo, jo, u bu me partin e punës. O... Sami Berti! Urime! Parti e punës, marrësh para, bëj ato kërkesat e kështu. E, qa, bëj projekte... Po, kishtë të dhënë që është fakt i kohës që të gjitha, konvergojnë në një qëllim që... Qërbena? Konvergojnë, bashkohen. Konvergjenës, rrgëvete të kjerë glomë makinën. Në konvergjenës në rrgëmave. Po pra, dhja dhe gjojnë që tani. Sepse, ndodhën zjarë e përmbytje, do të bëndë gjithë bashkë, ja. Tani më është fakt i kohës që jetojmë, që të gjithë vëndet duhet përbalen në periudën e verës me zjarë, në periudën e vjeshtës dimri pranverës me përmbytje. Ne kemi parë gjithë se çfarë ndodhi në Austri dhe pam se çfarë ndodhi në ditët kur këtu u përmbyt Vlora në Bosnjë. Ka një shpjegim shumë të thjeshtë për të gjitha analizat popullore dhe tendencioze nga ana tjetër që i bëhen përmbytjeve, që ka ndryshuar komplet formacioni i rreshtjeve. Si, po Floridën ti me sezurën në gojë. Qa që Floridën? Që shberë Floridën? Ti ke dashnore? Florida, Florida, në Amerikë. Pa... Pse është përmbytur dhe ajo? Qarë thua, më që kishë bërë ajo uragani. Për... Po, tjetër nuk, tema jo, voli, miru, falore, miru me alë. Nuk ka njërës që parashikojnë në motin atje në Florida? Ishte papritur, o go, njërë. Pa, papritur? Për një apë zdo bërë njërëzit. Pa, e papritur, për ka ndryshuar, tha, të gjitha formacioni reshjeve ka ndryshuar. Tani, qeveria nuk mund të investohet që të regulloj formacionin e reshjeve? Ka... Se ishte atere se u bëm shaka dhe u talmëne me Ferdinand Xhaferi, që da të përmirësojmë cilësin e djelit. Se dhe djeli, ka po, fluar po djek shumë. Po, po, ha? Po, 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 ndryve. Ja, mundi e, ketë ma japësh në qikta... Për turizmin, përmirësimi cilësisë të djelit dhe rërës për zonë në plajit. Djelit dhe rërës, po, përmirësimi cilësisë. Po, shkërqyër fare. Ja, elementet bazë. Mundi. Po duhet, tani që kryo këj komiteti këshili i shkencës, shkencë, po, po, ne, duhet përmisuar dhe cilësia e djelit. Të ngrijet një grupune, të ngrijet një grupune. Ha? Në shtatjen. Të ngrijet një grupune për të ullur atë... Edhe i vërshi u gjoksin, basa edhe së nodhin të që... Pse i vërshi u gjoksin? E u e nga trova me erën, e o mirë! E po përkrish, pra, ndaj po them që, mos i nga trova gjerat. Tani po, e shumë bukur ka thënë edhe, kur e ka thënë, që në 2007, në 2008, por, edhe ne rrim atje rri shiko djellit ti. A hy legjena. Ja ve sy që kanë mundi atje. Normale. Po prandaj me syza mundi. E do një djellje për vëloj. Sepse kishte thënë kështu që goditjes nuk kemi çfarë të bëjmë. Këtë se kuptoj jo. Si goditje? Goditjes kur të vjen se është ajo befasia në fytyrë të tij. Po vjen nga ose pandeç që i thonë. E pra ajo është e gjetur nga ose pandeç. E po mirë. Ja, që ta kuptojmë, tamam si ka thënë. Përpara disa kohësh u bë spektakolare përmbytja në Dubai, ku faktikisht në arkun e 18 orëve ra një sasi shiu e barabart me 4 muaj rreshi në Londër. Dhe në këto situata është nuk ka infrastrukturë sa do ekselente që tjetë, që të mund të absorboj goditjen e parë. Por, ajo që ne nuk mund të neglizhojmë, është dobësia që shfaqet në reagimin tonë, në nivelin vendor, qoftë për zjarët, qoftë për përmbytje. Po me tani, dhe i thuash këti ti, që më tha agroni, që nuk shuen zjarët me shkopi, ke parë ta me shkopi me thupra, fsha, fshiu. E nuk. Pa jo është faze parë, goni... Se pësaj, pasaj e absorbonë... Pasaj e vetë grupi punës... E, kuptovë... Në më dhëndë, vetë, regulohet, ka mundësive... Reci është o farë... Po si shpjegohet atëre që... Këto bashkit... E. Se mua më përqevë shumë që u trojë që i veshin, i bëri ata kryetarët e bashkive... Si interion, jo. Si, thua atyre, kërta që i bëri... I bëri mund për pulla. Pulla, e. Se, budalaj kompleta, nuk bëjmë projekte. Bërë një projekte, pa doni... Lekat sheshit aty, juve, flyri, o flyri, hyt, legjena. Ani bukë, ani bukë.
Tjetër ka në një shqetësim, bashkia e pushares dhe garën, përmim, pse të mund gjithmonë me ndoj gjithi i pukës? Si është puna e një individi të spikatur? Ka i bashkit vogël, ti me ndoj gjithmonë që aji e ka bashkin e madhe dhe jo aji tjetër që ka në kra që nuk është i spikatur sa kjo i pari. Shqo që ndjes, po unë gjithmonë me ndoj gjithi i bashkit pukës. Me gjithë me që doli emri? Unë jam kryetar i bashkit pukë. Për dimë e ditë të Në qëtë se pukë është një dhe në jemi të ndamë në dy bashki, shikoj, për gjithë mund mundot me marrë me ba fusharë si në qenër. Por kuptohet, angel dhe ja e vjetra, pukë është, shikoj, në qofse, edhe unë po të ndahat në 50 bashki. Në qofse do të hapi, Hila këtë temë, me një tentativ për referendum, unë qa lidhe shka më tjetë do të them fusharëzin, por duhet me shpallë Hilën, Kryetar të brjetëshëm. Pa tjetër, pa tjetër. Se po hiku me i gujle e një tjetëri, du duket pra fusharës zikur është Gjep Falco. Ja, mirë, zëtë kryeministër, po faktikisht për pukën, ti themi gjera si qanë, nuk ke menduar. Një vit e gjysë më aji, nuk e si ke alokuar asë një fond, mi e thashtë alokimi. Mirë, në atë pyllë të bukur në të dalë të qytetit. Pa, pra, që është puka. Ke qënë dirë pukë? Unë asë njërë, për kam parë në film. Kam fusharës. A edhe fusharës, kam parë në film. Kur hapen dyrët e jetës. Në film, së shë, a, bukë. Pse? E, ne. Dhe gjëtë, gjëtë të djalin e pukës. Jam në bashki që konkurej me projekte. Kam një vit e gjysë që nuk gjej asë i loj mundësie të zero investimi në bashkin e pukës. E sigurët? E sigurët. Kuptohet në fushën e pujësis, së falam atë e të rrugë, sepse rrugë dojnë në tjithë, nësha dhe fondët, për përpucija është aja që ne në lidhë me atë aksesin që ne dona që puka tjetë turistike. Edhe turistike pa një përpucij zhvillume, nuk mund tjetë me bëhat i turizm që në rrushë. A, Edi Rama, jemi përgjigje këti. Në të volimi paske projektet. Pujka, jamë dhjo. Hajde, fol. Jemi e falin e Edi Ramës të flasi. Më dole vetë në shtekë, të nëzora unë në shtekë. Personalisht të flasim e ti se partinë e punës nuk flasim e ju. Hilës, kryetari bashkisë Mirëditës, ju kam thënë, bëhuni ju promotor të iniciativave të përbashkëta me fermerët, bëhuni projektin e qëndrës së ngrumbullimi të produkteve që keni atje, krijoni një kompani bashkia me fermerët, me një kapital sa ta keni ju të mundur, dhe sillni projektin dhe ne do t'ju mbështesim me fondin e garancisë sovrane për bujqësinë që juve të ndërtoni qendrën. Më dole vetë shtek, faleminderit që më dole tani, rëndësi ka që u vrave i gëzuar. Shumë faleminderit. Vete krojte. Kryetar. Ashtu desh. Ashtu desh. Po ishe mirë. Po redosh, man. E, po bukur janë. Lo kokën. O Gjofri se edhe kur qojnë fonde këtyre, i ke parë që merë kryetar bashkije e Futburgë. Se i hanë vetë dardat dhe fiqët dhe rushtë të përdet. A ti e për të investuar në bësit. A ti e për të ingrenë ata mbra pare, ti a për veta. Jo, vashti. Ti ingrenë ata që janë para. Para, se janë bilë. Sa i që janë mbrapa vjetë. Edhe gëllën edhe. Që ato mundi? Në arestohet. Që thot kjo? Më në shumë që gjina përshuan veshët me arestime, tip. Do arestohet një më një madhë, thot, deri për Kishlindje. Sa? Deri për Kishlindje. U, sa ko pas ka ju e 20 ditë. 2 muaj, që? E, 20 ditë. 20 ditë më të rrë rata, i. O, ti... Rri pa frikë, 20 ditë. Ti do rrishë rrata të 20 ditë. Por që, për Kishlindje... Në 12 të rratë qanga... Nike. Po ty, do vetë... Barodhe këto... Ky që do arestohet, do futet e burgu hapur, në punë para dite, kryetar bashkia, ose qa mund tjetë. Po pra, pa ndaj them të ashtim, filo bejqet e... Ka thë Nikol Lesi të të më pa? Di këtë gje që brenda para Krishtlindjeve paka shumë, me informacionet kryetëzora mediatike, që do ketë një arestim të madhë, po nuk e di emrin. Një arestim të madhë, po nuk e di një emrin? Po, paka shumë këshu... Kam informacionet kryzore. Emër i madh në politikë, se për të po flasim. Nuk bashkëmarrjes, po emër i madh, por që do të rëndisi besoj skenën politike. Kupolër. Mandi. Mandi, që do bëjmë këto 20 ditë? Të 20-at. Bëjmë të 20-at. E, po kush mund tjetë tua? Vërtet mundi, pra te ke fjallën. Gjitha. Ta dinjë është. Pra të,
A, ta dinje. Po, e pa jetron dit ka rënd politikën. Bej përshim, të shkron të djelë dhe të enë. Ti arrestohet, të tërë arrestohet. E, e. Jo, më të bej përshim mondi në të rëndit. Mondi? Ja, mirë, mondi. Që ta marrësh vetëm se shlidhje ka mondi me atë, ka lidhje. Jo, nese, po. Ke marrë projekte nga Haiti. Lekat, mrapa. Sa do bësh? Haj, haj, futi publicitet aty. Be, be. Në djetor, vetëm një, po nuk arrestohen disa të mbledhi mandje. Me i mas, pa të vejgjir. Peshtë të vejgjir, kap lëca. O, kap rjeta, sa duash, pa. Gjesën i zënë Elson. Më thosh ja Gronlaka, Shqipëria me tre pole. Të kam të në ty me tre pole. Po ma thesh, një pol u ndanë disa nën pole. E, nën pole, po e, po e. Një pole është PS-ja, dy. PS-ja, i poli ande u bë. Dhe ti imaginosh që poli i tret ndërtohet nga femrat. Ka femra që mund të bëjnë pole? Shtuat, më shumë nabit në e shkencën poshtër. Shkencën poshtër. Po t'je bëda dhat. Po qërë? Po femra, si edhe fëmi një jetë, mos bëj një pol. S'për një pol, do t'a. Jo, se këtoj kem dijuar, është fuqie madhe, s'po. Po është edhe, më pëlqeu dhe unë e mbështes iniciativën e kësaj profesoreshës, Leni Kocaqi. Se t'i gjëve t'i të përpërdi. Jo. Edhe qëfar ide e ka. Ja, më thu. Ato që ti rëtlojshë do bashkojë Shqipërinë e madhe, kë quan konfederat. E ma, pësa bitesh? Edhe ri kjo ashtu në një pol, nuk bashkohet me? Ja, do bëj pol, ja. Ju do të kuptoni që deklaronte. Nuk po flasim për bashkim unitar, pra shtet Shqipëria dhe Kosova ti një shtet. Nuk e po ndodhë sepse ka pengesa, po flasim për një bashkim federativ konfederativ, ku Shqipëria dhe Kosova janë dy shtetet pavarura, por në një entitet politik të ri federativ ose konfederativ, ku kanë një qeveri e cila o që kontrolon ekonomin dhe gjithçka, transportin, qarkullimin e madhrave midis dy vendeve, dhe kjo është e lejushme ndërkombëtarisht. E kuptona? Më thamë, bëjmë dy pole. Shqipëria një pol, Kosova një pol. Po, pasaj bashkojnë në një... Jo, edhe këto dy polet kanë një që mban, që drejtojnë të dy polet, që për hyrje daljet, por jetë ti njeri, ti mban do dy pole? Dy pole në zgjedhull. Shi e për ti ndajmë shpejt o ministrë. Dhe jo, drejtësis do t'e lënsh Kosovës, për të bëhet kjo. Prita se s'ka mbaruar akoma. Prita se ka tjera gjëra. Qërë ka? Pa, nuk diskutohet, sepse bëhet për arsynet tjesht se këta edhe PD, edhe PS-ja e kanë bërë Shqipërinë në Gjefri. Ka shte kojtë? Toke të zanë, urva? Toke të zanë. Toke të zanë. Po Gjefri, po pëse në zitonë ku fletëm? Po mirë më nuk zitova, po që janë shprejtë. Precipiton o njeri, jo percepton, precipiton. Sorry. Dëgjohet tani se ku e ka qëllimin tani, dëgjohet. Se mendoni se partia juaj e sa po krijuar do gjej territor në këtë skenë shumë të zënë, po them, sepse njërë, sepse të tjerët, po është bërë tokë zënë, si shteti, politika, është vërtet kjo, ekonomia, gjithçka, dhe pikërisht pse është bërë tokë zënë, pra duhet ndryhimin e shqiptarët për ta bërë atë prosit të shqiptarëve dhe jo prosit partive. Do marrim tokat këto që janë, mundi që ka atë resortin në dërmi. Mondi ka resort, o. Resort? Që mondi në ditë një vjenë tu regjizorit dhe bënde filma? Mondi. Ka resort, ore. Do ta marin do na epet ne të vartë shumë. Kus? Po e vartë shumë. Aje e ka resortin e ka në mal dhe e quan bregdetar. Se e shikon nga mali lartë ku ka resortin mondi, shikohet deti. Është 10 km lartë. Po bërë. Quat vënd bregdetar? Vend breg? Breg detar, breg detar. Ashtë edhe vend breg është për ju. Ali, a këtë fare tani dhe. Mirë është nërë. Bravo. Ajo që më përqenë se është një inisiativ femrash se e ka bashkë me Zhakun. Partina? E, me Zhakun. Jore? Po. Edhe? Edhe e ka kërkuar diaspora, ti. Ki e diaspora, se ti e diaspora këtu, Gjefri. Unë jam diaspora dhe, po. Qa spora dhe? Ti jore.
Edhe tani ta dish që nisma është nuk është e imi aq shumë sa është e diasporës. Sepse diaspora nuk është e shpresë. Si është e diasporës natyrë. Po janë elementë, jo nuk është janë intelektual. Kush janë intelektual? Tu si do t'i keni publikisht nga muaj nëntor, sepse jemi fazë riorganizimi, do më riorganizimi dhe duhet të kemi parasysh që ka disa procedura juridike për të kryer dhe mbyllim ato dhe pastaj. Po çon ka diaspora këtu që do të mos. Po si skalon se diaspora do të votojë dhe diaspora ka një element intelektual shumë të fuqishëm i cili nuk është pyetur asnjëherë në Shqipëri. Edi, mjes, në 72. Qa thua? Jo, ja nëzitove, ja shpejtove. Ja, ta përshpejtove, pak. E qa thënë, na 62 në 72, na. Po jo, Edi Rama ka bërë gjithë qeverin me femra, pëse mos shikojmë hajër nga një pol me femra. Dojtë pol me femra kjo. Edhe ti imaginosh, jo, merë da një, merë nga dhitë të vërzabit. Merë ti kushuririn tënë, tjetëri dhe futi në përpostet të ndryshme. Mire, një ndelë dhe dhe bërsh. Jo, asë një nga fisja, se djeve këtë të sa bukurat. Jo, si. Asë një nga fisi im, ta nuk dojtë, ja, jo. Për kundrazi, e kam përdoru politikën, vetëm për të ngritur vetë familje tyre dhe gjithë fisi tyre. Asë një nga fisi im nuk dojtë në këta. As një maj pozicion e tjere tjere, s'ka pun. Ata që do t'jenë fëmijë më të mirë të shqiptarve, për të kontribu për Shqipërinë. Krimi... Dhe pra ndaj, këto nuk duan, mirë po duan, s'duan një poli tre, do dali se zbani. Të thashi do dali poli? Koca... Në dhe qanë me mjëmër këta, u do gjënë këta? Nuk, jo s'manim pjesë në parti. Nuk mund t'jenë, qëka, ata mund t'jenë parti, po jo në... Qeveri, drejt, në, jo në vendimari, e vendimari. Po pikrish pra, se t'imaginor të PD-ja bën, ja, po ishë ke parë që do të bëtë Vajza e Berishës të zërë. Ska këtu, në këtë pol... Në këtë pol është pa pol. Në afroni. Ska, nuk diskutojnë fare. Bëjnë me shkujt pole. Ama, një pol... I bëjnë një... pa përgjeshme. Ha? Pa përgjeshme. Po, një pol që bëjnë femrat... Jo. Lumë kushtërojnë një të asho polin... Më ngarkove shumë me pyet. Jo, urdhëro? Avokat, please help me. Help me. Bukuroshe, djali e ka emrin grua. Shiko. E ke parë që unë investojmë shumë të femra. Po. Edhe femra, dhe pa tjetër një, e ke të një femra. Zotin Tjela, ju në studium duaj ligjore, keni pasur të punësuar personat të tjerë, gra ose djemë? Ka, po. Jo, djemë s'kam pasur, po kam bajtë vetë, kam pasur vetëm gra, po, edhe kam. Përse ke përzjedur vetëm gra? Në të aftën. Janë në aftën. Zotin, ju nuk e keni kuptuar që inteligenca e femërës e gruës tu është me lartë se burë? Dijoni me vëmëndi, është konstatuar nga ekspertët e huaj që intelekti i gruas është më i madh këtu se i burit. Ta zë që Islami ka vetëm diçka për të thënë juve, prandaj doni nuk bëj vetëm monolog, sot nuk bëj dialog. Ah, po jo, pra ne jemi të bëjmë bisedë. Faleminderit për opinionin tuaj, ju përshëndesim avokat. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit. Ka që fort që nga femra. Se zja di. Ai man vetëm femra ai. Pa e thot që me i femër, si pas bukurisë saj, aq shishe verë, pi, do më kjoj përshumë po të bëj një parti me femëra, kush dhe i sa verë do të... Do të ketë kantinën e verë. Kantinën e verë, si parti. Do më thonë, kjoj poli i tretë do të jetë... I frikshëm. Ja? I frikshëm, me ndojë unë, më dhe. Mirë mundi, në pritet e këti poli mundohu që edhe ti se sot, ka arritë momenti që një mashkull mund të bëtë femër. Një femër nuk bëtë do të mashkull. Po, futu aty të kjo në pole. Dakorë të? Ja, zgjidhëm dhe këtë. Publicitet, mondi. Sa do të kërkosh të marrësh me të qeshur, por unë kam parasysh atë tërgim në famshëm të mijëve. Kishe një minë në shpi, edhe tha, jema, hajde punë e madhe, ata bënë dy, bënë tufë e madhe, sa doli nga shpia dhe së ndoni mink në shpi. Në prisi adoleshentët, por edhe pak më poshtë adoleshentët, shoqërojë në prisi nga një përdorimi një fjallori aq banal, dhe aq të dënyrë, dhe aq të rëndë, sa nuk kanë mas se ku ta përdorin. Ullesh në i lokal dhe dëgjosh disa të rinjë aty që i nëzjeri që ditha nga goja.
me gjitha organe seksuale, me motra, me ropë shpije, me qa, e tjera, do më që në një mënyrë unë mendoj se kjo është situata me frikshme e mundshme. Edhe se lufta do të shtojnë. O, po, se se lufta, do më thonë është kohë mish. Mish që mbeten me kënë goj, edhe me shumë gjirat e tjera, por thuet se si është rinia sot do jetë adeu nesër, dhe imagino se çfarë adeu do kemi nesër, ku këta të rinje të reja, adoleshent, po shkollohen jashtë. Jo shkollohen jashtë, po janë me ato fjalë në gojë, dhe si do jetë e ardhmja. Dhe pikërisht për këtë orë, Gjefri, unë mendova të marrë një mendim të qytetarve, se ç'mendojnë ata për adoleshentët. Po bëjnë agresiv me këtë fjalë, çfarë sugjerojnë qytetarët? Po soni? Hajde soni. Adoleshentët sot po bëhen shumë agresiv. Përdorin fjalorë të ndyrë, në rrugë, në shkollë, në kafe, me pak fjalë gjithandej. Pyetja është e thjeshtë. A është rrezik për të ardhmen? Ky brez si porritet. Shikori një në sot në të është ardhmja nesme. Në kohën tonë bëhen edukat morale. Me çfarë fillon sot mësimi? Me edukatën seksuale. Atë që kur fillon me edukatën seksuale dhe lindet me një anë edukata morale, edhe prindët, pastaj e kanë nënat e punë, merren me punën, me pasurinë, me njërin me tjetrin, e kanë njërinin. Qa brezi për rritës? Po, rrët një brez... Kotë. Kotë? Kotë, farë. Nuk është prëmtuës? Asë në mënyrë. E pare punës, familja. Në familja, nëna. Ti është kryesorja. Sa qukatën dhe sa mi frashri. Ngroja duhet jetë me shkolluar, sepse ajo i rritë fëmijë dhe i edukonë. E vërtet. E dyta shoqëria, e treta shkolla. Ju çan mund të thoni për mendoj që ka shumë ndikim shoqëria. Ka ndikim shoqëria. Ka ndikim shoqëria. Po familja? Familja, po ka ndikim në rasta nuk të edukon familja, kush tjetër do të edukon. Vërtet është në fakt. Po telefoni që mbani unë në dorë ndikon? Po. Pjesërisht po. Pjesërisht. Në rast në varet edhe domethënë çfarë kush shikon ditë. Çfarë shikon edhe po e kuptoj është për çfarë ti ndik. Domethënë që të shikosh persona që shajnë, mobilizojnë, ashtu do mësohesh. Atë fjallar do përdojnë. Në gjykimin tuaj, si e ri i këti vëndi, qasë gjithje ofër të jepni? Duhet mbledhur që në familja, në shoqëria dhe të gjitha. Në shkolla, kudo. Në gjokë të këtë rritë, është familja. Familja? Familja. Ose edukohen familje, të rritë jo këshu. Më këjtë të bëjtë. Po shoqëria, ambiente social. Të rritë që të zgjidhë me shokur më të keqë, se vetë. Ka faj familja në fjallore në këtyre të rinjëve sot? Po, ku di që në familja? Unë i dite, i femen, atë ke gimnazi, ata po më vishim mrapa, unë para. Për para, po. Ata thamë shprejën e se në tërbë dërë. Thoë, po. Kujë si që ka thonë? I tha, më më hapë, e në në thela për të rritë. Po të gjithë hanë, pa thash, u ja bonë e qëve, e në higa. Problem. Ha? Problem. Ska ma problem. Por, dish i gjanë, si e kam su unë në shkollë, kapitalizmi, që ta triumfoj, dhe të ushtruj, ose ta sunduj, shtetin, në rrath parë, degenerimin e rinisë. Pastaj ai e sundoj. Është me të vërtet një problem shumë delikat dhe shqetësues, do thoshja, për shoqërinë, për familjen dhe kombin. Unë mendoj se ndoshta duhet ndërtohen programet veçanta në shkollë, se sa do dhe si do që tjetë familja investohet për të punuar për kryuar të ardhura, se nuk besoj se ato të rinja apo të reja mund guxojnë që në shtëpitë tyre të përdorin ato lloj fjalori. Gjithsesi, mendoj që rrjetet sociale ndoshta mund të jenë një nga shkaqet. Kur sot të rinjtë të rejat, i duhet i kërkojnë në TikTok. Dhe jo aty ku realisht duhet i kthejnë sytë dhe të shikojnë. Me i thatë, ne në mënyrën tonë e cekëm këtë problem, sepse nuk është për fake off, ne e hedhim, e diskutojmë dhe çdo kush, sidoqë që tjetë, në një mënyrë apo në një tjetër, e ndjen si shqetësim dhe mundohet të reagojë. Format e reagimit janë nga më të ndryshmet. E kemi thënë, shoqëritë po bëjnë revolucione, revolucionin përmbysin sisteme, e kështu ndërtohet në një botë re. Me gjithë atë, ne duke e mbyllur të mbrëmjet sotme, juftojmë që nga nesër, në orë 21, dhe në çdo të shtunë, fillon show i humorit Papare Night. Papare. Papare, papare. Jo papare, papare.
sepse e kemi thënë edhe në interpretim, është në fakt e papar. Ti do ta shikoni nesër. E papar, pastaj kal eja kalon. Mrapa si e të shoh. Del në punë e papar. Na unë edhe Jeffrey një fundjavë të bukur dhe merrni të qeshur nga nesër dhe mrapa. Na vemi.